Receta për sot është musakaja greke, e përgatitur sipas mënyrës sime, që del tepër e shijshme dhe është e thjeshtë në përgatitje. Për këtë recetë kam përdorur rreth 300 gram mish të grirë, Më pas i hedh 2 deri në 3 lugë vaj ulliri. E kavardis pak me vajin e ullirit dhe më pas hedh një kokërr qepë. Kavardisim mishin bashkë me qepën derisa qepa të ndryshojë ngjyrë. Më pas do të hedhim një lugë salcë domate. Do të hedhim 4 domate mesatare, të cilat më përpara i kam hequr lëkurën dhe i kam ngrirë imët. E kavardisim për pak minuta. Më pas do të hedhim kripë, piper të zi dhe rigon. Hedhim gjysmë gote ujë. I vendosim kapakun dhe e lemë të ziejë për disa minuta derisa qepa dhe domatja të jenë zbutur. Ndërkohë do të marrim dy patëllxhanë, të cilat unë i kam prerë hollë, do t'i vendosim në një tavë. Unë në fakt patëllxhanët nuk i skuq, por i vendos të piqen në furrë me pak vaj ulliri dhe pak kripë. Në një tavë tjetër vendos patatet, të cilat gjithashtu i kam prerë hollë. Kam përdorur dy kokrra mesatare. I lyej gjithashtu me pak vaj ulliri dhe pak i hedh pak kripë. I vendos të piqen në furrën e parangrohur me 200 gradë për rreth 15 minuta. Ndërkohë që perimet piqen, do të vazhdojmë me përgatitjen e beshamelit. Për beshamelin na duhen rreth 50 gram gjalpë, të cilin do ta shkrijmë. Më pas në të do të hedhim 3 lugë miell. Miellin do ta skuqim derisa të zverdhet pak dhe të lëshojë atë aromën e mirë të skuqjes. Më pas do të hedhim rreth 800 ml qumësht. Do ta përziejmë vazhdimisht derisa masa të trashet dhe të fillojë të ziejë. Do t'i hedhim pak kripë dhe pak piper. Pasi beshameli të jetë gati, do të vazhdojmë me përgatitjen e tavës. Dy lugë të beshamelit do t'i hedhim tek masa që kemi përgatitur me mish të grirë. Gjithashtu patatet dhe patëllxhanët janë të pjekur tashmë, do të fillojmë t'i shtrojmë. Në fillim unë shtroj një shtresë patate. Pastaj hedh masën që kam përgatitur me mishin e grirë. I hedh pak djathë guda, por ju mund të hidhni edhe djathë kaçkavall ose mozzarella nëse dëshironi. Pastaj vazhdoj me shtresën tjetër, të cilat janë patëllxhanët. Vendos patëllxhanët dhe sërish vendos gjellën sipër. I hedhim sërish djathë guda. Këtë tavë e kam përgatitur me tre shtresa. Shtresa e fundit janë patate dhe patëllxhan të përziera. Më pas kam hedhur beshamelin dhe sipër beshamelit kam hedhur djathë guda. Do ta pjekim në furrën e parangrohur me 200 gradë për rreth 25 deri në 30 minuta. Pas 30 minutave receta është gati, është një recetë me të vërtetë tepër e shijshme dhe e thjeshtë për t'u përgatitur. Nëse e provoni ju bëftë mirë dhe nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit që më ndoqët.